Përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë seminar të organizuar në bazë të ankesave tuaja. Kam dëgjuar që jeni ankuar ndonjëherë dhe keni thënë, moj doktoresh, po si nuk na mësove një metodë kundër ankthit, si nuk more një gjysmë ore kohë për të na shpjeguar se si t'ja bëjmë ne të cilët po përballemi me këtë monster, dhe unë e përkufizoj jo më kot si monster sepse në disa raste, por unë them dhe në shumicën e rasteve ndikon ndjeshëm në funksionalitetin e njeriut. Një person që vuan me ankth, unë e shikoj kështu sikur i hiqet e drejta për të qenë i lumtur plotësisht. Mund të ketë gjithçka në jetë, por ndjen që kjo gjithçka nuk i mjafton më. Është totalisht i mbërthyer nga një frikë e cila nuk të lë të shikosh më tej. Ka persona dhe forma ankthi të cilat janë akoma më të theksuara, persona të cilët e kanë të vështirë të dalin nga shtëpia, e kanë të vështirë të kryejnë një profesion, një punë, janë të tërhequr nga ana sociale, kanë ato zonat e tyre të komfortit, si është shtëpia, ka persona të cilët kanë të vështirë të dalin vetëm nga shtëpia, por e kanë të vështirë dhe të qëndrojnë vetëm në shtëpi, për mos të folur këtu më pas për mendimet negative të cilat të mbysin. Okej? Po mirë, si do ja bëjmë ne me këtë ankth? Tani unë ty do të bëj një pyetje nga 1 tek 10. Sa është niveli i stresit tënd? Stresi dhe ankthi nuk janë të njëjtat gjëra, po flasim për stresin. Mund të komentoni. 1 është pak, 10 është shumë. Pyetja e dytë. Nga 1 tek 10, sa është niveli i ankthit tënd? Mund të komentoni, por kush është ndryshimi? Kush e di ndryshimin? Ta shikojmë një herë, na ka persona që e din ndryshimin? Ndryshimi është ky, që stresi vjen si pasojë e një situate. Pra ndodh diçka dhe ti stresohesh, një konflikt, një zënk, një diskutim në punë, me një të afërm, me një mik, me një shok, ndoshta ke probleme dhe ekonomike, ndoshta të larguan nga puna, ndoshta je zën me gruan, ndoshta je zën me burrin, se ka edhe kështu, ndoshta të la i dashuri ose e dashura, etj etj dhe ti stresohesh. Pse? Sepse ndodh diçka, apo jo? Ky është stres, ke një arsye. Pa ankthi pse vjen? Nuk ka arsye fare. Ti mund të jesh shumë mirë në shtëpinë tënde, i shtrirë në divan, për qefin tënd dhe cak vjen një atak paniku. Dhe çfarë ndodh? Çfarë bën ti kur ndodh një atak paniku? Tmerrohesh. Tmerrohesh sepse je i papërgatitur për këtë realitet. Çfarë po ndodh me trupin tim? Mos ndoshta po më bie infarkt, mos ndoshta do vdes, mos ndoshta do të çmendem, mos ndoshta do humb kontrollin e trupit tim, si do t'ja bëj? Mos ndoshta duhet të shkoj në urgjencë, sa persona ka që kanë situata të tilla, atake paniku dhe shkojnë në urgjencë. 1, 2, disa herë, derisa ndodh që edhe mjeku i urgjencës i thotë, "Hej, mos hajde më." Por çfarë ndodh? Shpesh herë mungon psikoedukimi. Pra, ju nuk jeni të vetëdijshëm nga çfarë po vuani dhe kërkoni një zgjidhje. Shkoni te kardiologu, sepse keni frikë se mos ju bie infarkt, shkoni te gastroenterologu sepse keni dhimbje stomaku, ndoshta keni mpyrje mbaskoke, etj etj, ndoshta i keni këmbët ose duart e ftohta. Shkoni tek neurologu, ka disa persona që dëgjojnë zhurmë në vesh si pasojë e një ankthi, një stresi akut. Shkojnë tek otorino, pra shkoni nga një mjek tek tjetri, dhe pse them mungon psikoedukimi, sepse këta mjek do bënin shumë mirë sikur t'ju thoshin në kohë, shiko ndoshta ti ke nevojë për psikiatër. Okej? Vjen puna që shkoni tek psikiatri dhe aty e keni me 2 mendje. Ja fusin kot këta. Qa psikiatri, unë s'jam i çmendur. Pse do ikni te psikiatri? Ky është realiteti që ju nuk pranoni. Psikiatri
është një mjek i cili ka studiuar mjekësinë e përgjithshme. Më pas është specializuar në psikiatri. Për shembull, unë kam studiuar 6 vjet mjekësinë e përgjithshme, kam bërë 4 vjet psikiatri dhe psikoterapi, duke qenë se jam në Gjermani, psikiatria, psikoterapia bëhen bashk. Plus 1 vit neurologji. Okej, 5 vjet specializim. Sa janë? 11 vjet apo jo? Për të bërë psikiatër, je mjek më. Si kardiologu, çfarë bën kardiologu? 6 vjet mjekësi të përgjithshme, 5 vjet kardiologji. Dhe psikiatri është mjek, është thjesht ka një profesion i cili merret kryesisht me gjendjet shpirtërore të pacientëve. Dhe mos harroni asnjëherë, ankthi, depresioni, për sa kohë janë diagnoza, ndodhen në ICD-10-ën. ICD-10 është Bibla e psikiatrisë. Aty ku shkruhen diagnoza, është manuali i psikiatrisë, duhet shkoni tek psikiatri. Po për këtë do flas dhe pak më vonë, sepse duhet ta sqaroj pak më thellë këtë gjë. Gjithsesi, tani do vazhdojmë të flasim për metodat e ankthit, prita që të mblidheshit pak sa persona këtu. Dhe kjo kamera që më afrohet. Okej, do vazhdojmë tani me metodën e parë. Do zvogloj pak sa imazhin tim. Do zmadhojmë slajdin. Që ju t'i shikoni dhe t'i lexoni më mirë, që të qëndroni të përqendruar mbi temën që do flasim. Dhe është qetësimi i trupit, si ta ndalosh ankthin përmes relaksimit të vetëdijshëm. Pra ti duhet jesh i vetëdijshëm kur bën këtë lloj relaksimi. Pse e thash këtë gjë? Dëgjoni pak, do përsëris disa koncepte që janë sqaruar shumë thellë në programin ton mujor. Video kurset që unë kam ndërtuar, këtë koncept dhe këtë aspekt mjekësor, ju që vuani me ankth, duhet ta mësoni patjetër. Dhe kam shpjeguar gjerësisht. Nëse ju nuk kuptoni dhe nuk mësoni çfarë po ndodh në trurin tim, pse kam ankth unë dhe nuk ka ai tjetri? Nëse ju nuk merrni kohë të mësoni këtë gjë, që të studioni trurin tuaj, nuk keni se si ta komandoni, sepse nuk dini kundrejt çfarë po luftoni. Po shkoni në betejë pa ditur se kush është armiku, se çfarë armësh do përdori armiku. Ju me shpatë, ai me armë. Nuk e fitoni betejën ashtu. Kjo është çështja e ankthit. Tani, kur trupi ynë futet në këtë modalitet ankthi, reagon automatikisht. Nuk të pyet ty, dhe ju e dini shumë mirë këtë gjë. Sistemi ynë nervor ndizet, sikur të jetë në një alarm emergjence. Këtu ka rrezik. Ti ke ankth, thua këtu ka rrezik. Çfarë ndodh? Do të thotë që ne kemi 2 mendje. Është mendja logjike dhe mendja emocionale. Mendja emocionale, sistemi jon primitiv, reagon para. Okej? Reagon para. Që do të thotë, në trurin ton, këtu brenda ndodhet një pjesë e vogël, që është amigdala. E kam shkruar këtu me zezë të madhe. Mësojeni, është amigdala, është një pjesë e vogël brenda trupit ton, është qendra e frikës në trurin ton dhe ndizet me një herë, merr komandën. Sikur të ndodhi një zhurmë tani këtu bum, çfarë bëj unë? Kam direkt frikë, trembem një herë, pastaj e shikoj që s'është asgjë dhe qetësohem. Pra instinkti njerëzor, instinkti primitiv njerëzor është ai që të mbrohem një herë. Apo s'është kështu? Kjo ndodh tek ju që keni ankth. Aktivizohet amigdala. Tani, çfarë ndodh? Zemra rre fort. Keni takikardi. Ndoshta ndjen një nxehtësi nëpër trup. Frymarrja shpeshtohet. Ose dhe ndalet për një çast. Keni dhimbje në krahëror. Mendja pastaj mbushet me skenar katastrofal të frikshëm. Kjo është ajo që bën ankthi. Tani do bëj një shembull konkret dhe ky është tepër interesant. Shikoni pak këtë imazhin këtu. Është një grua e cila për shefin e vet është duke bërë shopping. Imagjino sikur kjo je ti. Ose ti po ecën për të bërë shopping me qetësinë më të madhe dhe pa pritur plasi tullumbac. Bum. Okej? Kush është reagimi instinktit? Kthehesh, trombesh një herë, bum, ça plasi, ka rrezik këtu, okej? Ndërkohë që ti kthehesh, e friksuar, shikon një fëmijë që i plasi tullumbacja. Aty hyn në lojë logjika.
ku ti thua, okay, ishte një tullumbace, dhe qetësohesh, apo jo. Pra, e kam shkruar këtu. Sistemi nervor kalon nga modaliteti i mbijetesës, që është frika, tani ka rrezik, duhet mbijetoj, në modalitetin e qetësisë. Zemra ngadalsohet, frymarrja rikthehet në normalitet, muskujt lëshohen, dakord? Kjo duhet ndodhi. Por tek personat që ka ankth nuk ndodh kjo. Tek personat që kanë ankth duket sikur këto tullumbace plasin gjatë gjithë kohës janë të friksuar. Dhe kam theksuar këtu. Për dikë që vuan me ankth, duket sikur tullumbacet shpërthejnë gjithë ditën, sepse sistemi i qetësisë nuk arrin të rikthehet më. Por ne tani do mësojmë se si ta rikthejmë, apo jo? Tani, këtë këtu e kam shumë të rëndësishme që ta shikoni dhe ta ndiqni me sy, se çfarë kam shkruar. Si ndodh cikli i ankthit dhe si ta rikthejmë? Ankthi nuk është thjesht një ndjesi, ankthi nuk është thjesht frikë, por është një reakcion zinxhir. Do të zmatoj pak veten. Është një reakcion zinxhir mes trupit, mendjes dhe emocioneve. Ti fillon dhe ke një mendim negativ. Po bëjmë një shembull, papritur, fillon e mendon, po sikur të ndodhi diçka e keqe, po sikur të mos ta përballoj dot. Ky mendim i vetëm tek pull aktivizon dhe ndez trupin tënd. Ke takikardi, ke djersitje, ke ngushtim në kraharor, ke muskuj të tendosur, ndoshta ke një lloj nxehtësie nga brenda trupit, ka disa që kanë ndjenjë një lloj trup të huaj në fyt, sikur po mbyten, ka disa që i mpihet koka, ka disa që i ftohen duart dhe këmbët. Pra, një mendim ndez trupin. Po të tregon ty ky mendimi që ti je në rrezik. Edhe pse rrezik nuk ka fare aty. Nuk ka rrezik aty. Sepse ankthi është mashtrim. Çfarë ndodh tani? Edhe mësoni këtë cikël, ju lutem. Mendimi ndez trupin. Trupi ndez ndjenjat. Ndjenjat ushqejnë mendimin. Shikoni se sa cikli. Fjalia fillon me mendim, mbaron me mendim. Mendimi, tak, aktivizon gjitha simptomat fizike. Pse? Sepse janë emocionet ato që të bëjnë ty që në trupin tënd të ketë një koktejl hormonesh, siç është kortizoli, adrenalina, noradrenalina, të çojnë ty në një sistem mbijetese. Okej, do mbijetoj tani sepse ka rrezik. Kjo është ajo që ndodh në trupin tënd. Por, duke qenë se është një mashtrim i madh, edhe unë e kam theksuar këtu, të mësosh relaksimin e vetëdijshëm, ky që unë do flas sot, nuk ndodh menjëherë. Frika dhe paniku janë ndjenja shumë të forta, të cilat kanë nevojë që truri të marrë kohën e tij për të kthyer balancën dhe duhet praktik. Dakord? Duhet praktik. Një gjë duhet mbash mend. Dhe është kjo këtu, që ankthi nuk është armiku yt. Ankthi është një emocion që ka synim të na mbrojë, okay? Dhe ti duhet i mësosh ankthit që është gjithçka në rregull. Është gjithçka në rregull. Ti atë amigdalan që fola në fillim, duhet ta trajnosh në atë mënyrë që mos të plasin tullumbacet gjithë ditën, por në momentin që plas tullumbacia, trambesh, kthehesh dhe më pas vjen në vetvete dhe thua, ishte thjesht një fëmijë që po luante. Këtë duhet të bësh ti. Ankth kanë të gjithë më. Të gjithë kanë ankth. Edhe unë kam patur atake paniku. Ti marrim ti rreshtojmë gjithë psikiatrit e botës, të gjithë ata kanë vuajtur një herë me atake paniku. Një herë, 2 herë, 3 herë, s'ka rëndësi. Të gjithë, sepse jemi njerëz. Kalojmë periudha të vështira ku ne kemi atake paniku, por çfarë bëjnë disa? Disave i stopon jeta tek ataku panikut i parë. Ndalon aty ngec. Qa nga ai moment, jeta e tyre merr një rrjedh tjetër. Pse unë humba kontrollin? Pse nuk e kontrollova dot veten time? Dhe jetojnë me frikën gjatë gjithë kohës, do ndodhi prap.
mos do ndodhi prap. Më mirë s'po ikit ai vendi se do ndodhi prap. Më mirë s'po dal vetëm se do ndodhi prap. Jeni gjatë gjithë kohës të fiksuar në atë moment. Ka stopuar jeta juaj aty dhe kjo nuk duhet të ndodhi. Ti duhet të mësosh të relaksosh trupin tënd. Ky është thelbi, sepse ti e ke në dorë. Tani do mësojmë 3 komandat. Kush janë 3 komandat? Thamë që kur ne jemi të përfshirë nga ankthi, janë disa sisteme fizike që aktivizohen, siç është trupi, emocionet dhe mendimet. Tani ne me këto 3 komanda, të cilat do i shikojmë bashkë një nga një, këto bëhen njëkohësisht, në fakt do i shikojmë bashkë një nga një. Ne do i japim trupit ton 3 sinjale, e cila është ndjesia, lëvizja dhe frymarrja. Shikoni se si bëhen këto. Do flasim pak për pjesën teorike dhe pastaj do e bëjmë bashkë. Ti ta zmadhoj pak. Më pas mund ta lexoni, por që rëndësika që ta bëjmë bashkë. Shikoni pak tani. Keni një atak paniku, keni një mendim negativ, okay? Imagjinoni sikur ajo tullumbace plasi, ti u trembe, erdhi mendimi negativ, si ajo tullumbacia pa pritur, bum, u trembe për një çast, por kthehesh në realitet dhe thua, prit njerë, se ishte thjesht një mendim negativ, dhe ti duhet të bësh komandën e parë që është ndjesia. Ti do vëzhgosh trupin tënd dhe do identifikosh, ha dua, po bëm buk. Do ikësh atje poshtë? Mirë jeta ime. Më falni për ndërprerjen. Ti do vëzhgosh trupin tënd ku ndodhet tensioni, okay? Imagjino sikur tani jemi ne duke patur një atak paniku, këtu jam unë këtu. Do mbyll syt. Okay? Mbyll syt ti që je këtu tani në live, i mbyll syt për një çast dhe ti identifikon ku ndodhet tensioni. Në krahëror, në bark, në shpatulla, në kokë, ku ndodhet tensioni yt. Në të njëjtën kohë që ti fokusohesh tek pjesa më e tensionuar e trupit, lëshon krahat. I lëshon komplet krahat shpatullat, kështu i çliruar komplet. Sigur ke ngritur gjithë peshën e botës edhe tani ajo peshë ka ikur. Mbaje fokusin tek pjesa e trupit ku ti ke tensionin dhe relaksoje me vetdije. Ti jep trupit tënd sigurinë që ti mund ta bësh këtë gjë. Në krahëror, për shembull, fokusohesh aty dhe me vetdije çliron. Kjo është ndjesia. Okay? Më pas, hapi i dytë është lëvizja. Për të aktivizuar nervin vagus, i cili është i qetësimit, ti lëviz kokën, majtas, djathtas. Ndërkohë që do t'i bëni njëkohësisht këto, që po them unë. Majtas. Mund ta bëni edhe tani. Ndjesin, fokusimin tek pika e tensionit, lëvizja e kokës. Dhe frymarrja. Të treja bashk. Lëvizja, frymarrja. Frymarrja ku ti merr shkurt frymë me hund për një kohë të shkurtër, te 4 sekonda, e mban 2 sekonda dhe 8 sekonda e nxjerr jashtë. Pra, koha që ti merr frymë nga hunda është më e shkurtër se ajo që nxjerr nga goja. E kuptoni të gjitha bashk. Atak paniku, mendim negativ, cak, relaksohu. Fokusohu tek pika e tensionuar e trupit, mundohu me vetdije të plota relaksosh. Lëshoj shpatullat, krahët, duart, këmbët dhe lëviz kokën. Ndërkohë që lëviz kokën bën frymarrjen e duhur. Jo vetëm për ata që kanë ankth, por edhe ata që kanë stres, kanë një tension, një moment ku kanë nevojë për relaksim. Okay?
Atëherë, do kalojmë tek teknika e dytë që është kundra kjo kamera që më afrohet, që është kundra atakut panikut. A mund kontrollohet një atak paniku? Po mund kontrollohet. Ndërkohë që do kalojmë tek ataku panikut, do flasim pak për platformën dhe për programin mujor që unë kam ndërtuar me shumë dashuri për të gjithë shqiptarët në Shqipëri, por dhe nëpër botë, jo më kohë të bërë online. Platforma jon, e cila ka nisur dhe mbetet një mision, është aq e pasur sa ju nuk e keni idenë, veçanërisht ju që nuk keni qenë asnjëherë aty brenda. Tani unë e kam darë është zhvilluar jashtëzakonisht shumë, domethënë ka startuar në nëntor dhe nga nëntori deri tani ka një ndryshim të jashtëzakonshëm. Shikoni pak tani. Ne në fillim nuk ishte psikologja e pranishme. Psikologja ka filluar para 1 muaji, sepse edhe ne mësojmë nga ju. Pra ne shikojmë çfarë kanë nevojë këta persona që të kenë më shumë mbështetje, çfarë kanë nevojë këta persona që kjo terapi ose ky program të jetë më efektiv. Dhe ajo që kishit ju nevojë ishte kontakti i përditshëm me një psikolog. I përditshëm çdo ditë. E kuptoni? Terapi individuale me psikologun. Konsulta me të, mesazhe në chat çdo ditë. Ju keni një shqetësim, keni një atak paniku, keni një mendim negativ, dëshironi, jeni lodhur duke ja treguar vjerrës, motrës, burrit, s'ka rëndësi se kujt, edhe ata të thonë hajtë se s'ke gjë, kështu e ke ti, nuk do më të flasësh me njerëz që s'të kuptojnë sepse nuk të bëjnë as mirë nga ana shëndetësore, ke nevojë të kesh një njeri profesionist që aty mbrapa të thotë çfarë po ndodh me ty. Pra ti ke konsult personale tek për tek me psikologun online nëpërmjet video chatit, keni chat ku ju mund t'i shkruani më pas dhe ky psikolog ose kjo psikologe do ju udhëzoj ju çdo ditë se çfarë duhet të bëni që të rriteni emocionalisht, sepse është një rritje emocionale, nuk luftohet ankthi nga sot nesër. Dhe ka persona që fatkeqësisht kanë tendencën që të shikojnë një teknikë si kjo që shpjegova unë sot, ta provojnë një herë dhe thonë, nuk më bëri efekt mua, nuk e bëj më. Ka ndonjë gjë tjetër? Jo, nuk është ashtu. Ti duhet mësosh të ushtrohesh vetë dhe më pas të japësh sinjalet e duhura trurit tënd. Ta mësosh. E dini se si është kjo çështja e psikologut ose çështja e programit. Që ti jemi realist. Është sikur ti po vjen tek unë, ja ta rris pak të imazhin tim. Sridot. Ti po vjen tek doktoresh Denisa, kjo psikiatre tashi, ti vuan me ankth, ke këtë lloj shqetësimi, me depresion, ose ke burnout, ke një traumë etj. Dhe do I kërkoj ndihmë. Iniciativa është gjë e madhe. Por është sikur ti po e metaforizoj, po shkon tek një person I cili po të mëson notin. Okej, ka ardhur doktoresh Denisa dhe po I thua më mëson notin. Më ndihmoj që të shpëtoj nga ankthi. Unë ty ta mësoj notin. Unë ty t'jap gjitha sekretet e mundshme në dorë. Të gjitha teknikat e mundshme në dorë. Okej? Jam aty për ty çdo ditë. Derisa ti ta mësosh notin. Derisa ti të ndihesh I sigurt që mund të notosh. Por ama, ai që do notoj nesër pas nesër, je ti. Je ti që do përballesh me dallgët. Je ti që do notosh metra, kilometra. Je ti, nuk jam unë të mësoj se si ta bësh. Këtë duhet ta keni të qartë. Kush hyn në këtë program, hyn me mendje për të mësuar të notoj. Apo s'është kështu? Kush të ka mësuar ty biçikletën kur ishe I vogël? Unë se kam mësuar kur biçikletën, po hajt. E vetëm gjë që s'di. Nëse, kush ta ka mësuar ty biçikletën I vogël? Sa kohë u desh atij që ta mësonte ty biçikletën? Po sot, kush I hipën malet dhe I zbret malet me atë biçikletë? Ai personi apo ti? Ti, pra ti. Ti. Ky është synimi jon. Dhe prandaj ky program është ndërtuar në terapi individuale, pra keni një person aty për ju, okay?
Më pas vijon ky program me vetë punën, ti do të punosh me veten tënde apo s'është kështu? Mbarove punën me psikologin ti, fole atë kohën që tu desh. A ti do fillosh do vazhdosh do punosh me veten tënde, nuk mbaroj aty. Shkon një herë një javë te psikologu ti dhe pret gjatë gjithë javës mrekullin. Jo, nuk ekziston. Ti gjatë asaj kohe, asaj hapësire kohore, do punosh me veten tënde, ke detyra aty. Nuk kalon ankthi kështu, nuk janë filma, nuk janë pralla. Kush që thotë që ankthi kalon se fole një herë me mua, nuk ndodh. Jo, ti duhet të punosh me veten tënde dhe prandaj ne kemi ndërtuar programin dhe ka kurse, video kurse ku ti klikon, janë si Netflix, më hyn aty në program, klikon video pare, 2, 3, 4, 5, argumenta të ndryshme, janë shumë mirë të ndara etj, ku ti mëson teknika, ku ti mëson pikërisht atë që fola pak më parë, çështjen e amigdalas, studion çka ka truri jot aty, etj, në mënyrë që të punosh dhe të ndryshosh dhe të riprogramosh atë mendjen tënde e cila është gjatë gjithë kohës e shqetësuar. Kurset që janë ndërtuar deri më sot, por që do vinë gjithmonë më shumë, janë ankthi, mendimet negative dhe tek ankthi, i cili do pasurohet akoma më shumë, do vi një kurs me 26 teknika. Sot po bëj vetëm 2, do jenë 26 teknika që kam planifikuar deri më sot, po mund të bëjmë edhe 40. Po deri më sot kam planifikuar 26 teknika, të cilat ju do i shikoni aty dhe këto teknika do i praktikoni. Ankthi, depresioni, stresi, burnout. Ilaçet në psikiatri kam bërë një kurs mbi antidepresantët, ilaçet që jepen më shpesh, që të mësoni efektet pozitive, negative, pse duhen marrë, etj. Unë nuk të përshkruaj ilaçat, ju thjesht të informoj. Mjeku ka të drejtë të informoj, unë në atë video të kam informuar. Ta largoj pa kamerën se me këtë kamerën ke frikë të lëvizësh i gisht se kjo merr komanda. Ilaçet, po i kishim tjetër, pagjumsinë, kemi një kurs mbi pagjumsinë, mbi higjienën e gjumit, që është baza, mbi ilaçet bimore, të cilat duhet merren, ose mbi ilaçet e mundshme që duhet merren me synim informativ ose me ilaçet që ju ka përshkruar psikiatri. Më pas kemi terapit live që ne kemi bërë ndër këto muaj që ju s'keni qenë, i keni aty, ku flasim mbi marrëdhënie toksike, ku flasim mbi narcizmin, ku flasim mbi se si të kemi një marrëdhënie në çift të shëndetshme, e plot të tjera. Më pas kemi hipnozën mjekësore. Atëherë, këtu te hipnoza desha ndalja pak. Hipnoza mjekësore, hipnoza klinike. Tani do thonë ju, ti doktoresh, psikiatre, po. Psikoterapiste, po me hipnozën ç'deshe. Dëgjoni pak. Duhet të kuptoni diçka dhe unë me sinqeritetin më të madh dua t'ua them këtë hapur, sepse tashmë informacioni nëpër rrjetet sociale është përhapur aq shumë sa që kam njëra hipnoterapist. Hipnoza që është e lejueshme me ligj është hipnoza mjekësore, hipnoza klinike. Okej? Hipnoza që të çon në të kaluarën e në jetën tjetër, e këto budalliqet i shikoj nëpër Instagram që ka disa që i shesin saqimet e kokës, janë idiotësira komplet. Më besoni dhe e them me përgjegjësinë më të madhe profesionale. Hipnoza klinike e studiuar, e cila është jashtëzakonisht shumë e hapur edhe nëpër Europë, ka synim që të punojë me nëndërgjegjen tënde, me atë pjesë emocionale e cila është fshehur në ato kasetat e trurit, por aman është ajo që ty të përcakton sot, është ajo që të përcakton emocionet e tua sot. Pra, hipnoza e ligjshme është ajo që të ndihmon ty të punosh me ato emocione të cilat ndoshta janë ngroposur prej vitesh. Por, dhe këtu dua të dal tani. Hipnoza nuk është asnjëherë vetëm zgjidhje e ankthit. Se shikoni se çfarë bën ju. Ju shikoni tashmë në rrjetet sociale se çfarë është ankthi. Bëni vetë diagnozë, thua unë tani kam ankth. Dëgjoni një aty në rrjetet sociale që thotë hajde bëj hipnozën te mua se të shëroj unë ankthin dhe vrap shkoni tek ajo. E kuptoni që ankthi, depresioni, traumat janë diagnozë mjekësore dhe i pari që duhet të vizitoj dhe të bëj diagnozë ty është vetëm psikiatri. Për sa kohë ekziston si diagnozë në ICD-10, asnjë nuk ka të drejtë të trajtoj ty pa shkuar ti tek psikiatri dhe të vetmit mentor serioz janë ata që ua thon këtë gjë.
Kush nuk ka thot dhe të jep shpresën sikur hajde se do të shëroj unë pa shku asnjëherë te psikiatri, harrojeni, nuk është seriozitet ai. Mos u hutoni nga informacioni kuturu. Dhe unë që jam hipnoterapiste, unë nuk të them ty kurrë se si që hipnoza është e vetmja zgjidhje. Dëgjoni këtu, profesori im që më ka mësuar hipnozën është shumë i njohur, është Gabriel Palacios, mund ta shikoni edhe në internet nëpër Instagram, është gjithandej. Na thoshte, ai nuk ishte mjek, por ai trajnonte mjek, dentist, ka dhe dentist që bëjnë hipnozë, trajnonte mjek psikiatër, mjek që s'ishin psikiatër, thjesht mjek familje, kush ka interes mund të trajnohet, por dhe njerëz që s'ishin mjek. Edhe i thoshte atyre, hipnoza është një qasje tjetër, por nuk mund t'ja shqisni personave sikur është e vetmja zgjidhje. Jo, sepse ai që ka një diagnozë nuk mund ta marrësh ti në dorë. Si dikush që si e mjek. Nuk mund ta bësh ti atë gjë. E kuptoni sensin? Është një qasje që ju ndihmon, por nëse ti nuk shkon tek një psikiatër i cili të thotë, dëgjoj, ti s'ke nevojë për ilaçe, bëj psikoterapi me psikolog, dhe më pas është zgjedhja jote nëse do të bësh EMDR, do të bësh hipnozë, do të bësh meditim, nuk ka rëndësi, por nuk mund të jetë e vetmja zgjidhje. Ju lutem, më besoni. Më besoni. Ju e dini që unë jam me kartat hapura, flas hapur mbi këtë gjë. Kaq kisha dhe mbylla që ta kuptonit. Kështu, pra, në programin ton kemi dhe hipnozën dhe mbi të gjitha është hipnoza kundra pagjumësisë, kundra traumave të fëmijërisë, se si të punojmë me fëmijën e brendshëm, se si të largojmë mendimet negative, anktin, depresionin, por dhe përvarësitë ka hipnoza, ka mbi vetbesimin e ulët, vetë zhvillimi, nuk e di, ka shumë hipnoza aty sa që mund të jenë mbi 10 ora, nuk e di, jo më shumë janë. Duket se janë deri tek 13 orë, por që ju i shikoni ditë mbas dite dhe mbi të gjitha keni një orë kohë, 1 orë pjesë teorike ku ju mësoni se çfarë është, sepse dëgjon këtë fjalë hipnozë thua BB. Okej, mos u trembni. Do kalojmë tek teknika e dytë, do pi pak ujë dhe do e vazhdojmë. A është e mundur të qetësojmë atakun e panikut? Po, është e mundur. Por, siç e thash, diku këtu poshtë keni numrin e WhatsApp-it, na kontaktoni dhe bëuni pjesë e programit sepse kushton 25 euro në muaj dhe keni të gjitha këto gjëra. Nuk ka patur në mënyrë absolute asnjë synim përfitimi ekonomik. Dhe madje u flisja me një mikën time, më tha mua Denisa, po çe ke bërë 25 euro? I thash unë në muaj, i thash unë por nuk është një program që ka synim fitimin. Okej? Të gjithë kjo shifër shkon totalisht për pagesat që bën psikologja, stafi, asistentja, kemi 2 IT, kemi programe që duhet paguen si ky që po flas këtu, që po më shikoni të gjithë. Pra, ideja e çmimit dhe i shërbimit që jepet është shumë i lartë, është vetëm me synimin që të jetë në ndihmën tuaj dhe që ky program të mos paguhet nga rroga ime. Nëse ka ndonjë bamirës këtu që thotë do e paguaj unë, doktoresh, lëre 0 lek, bëjmë edhe kështu. Nuk është problem. Gjithsesi, që të jemi hapur dhe tek çmimi, 25 euro në muaj, gjitha këto që thash. Por, te kjo mikja ime që po thosha më pak, tha mu, e di ti tha që sa më lirë ta kesh një produkt në Shqipëri aq më pak vlerë ka. E dini që më ngela keq? Thash me veten time. Ta kisha bërë 250 euro në muaj, do besonin shqiptarët sigur, jo, erdhi mrekullia, na e solli kjo. Jo, po nuk janë këto gjëra, nuk i bëjmë dot këto gjëra. Janë kundra etikës mjekësore, besoj, duke qenë se jam mjeke dhe ky lloj abuzimi ose nuk dua të kem këtë mendësi që t'jap vlerë unë programit tim duke i rritur çmimin. E kuptoni? Jo, është diçka që ja mban xhepi kujdo që ka këtë shqetësim dhe kush do ta bëj këtë program, do të vi me mend në kokë dhe thotë dua të punoj me veten time. Kjo ka rëndësi. Kalojmë pak te ataku panikut. Atëherë, shumë njerëz që vuajnë një atak paniku, mund të ma vërtetoni dhe ju, thonë që
është ndjesia më e keqe që ekziston. Ataku panikut për disa persona është një traumë, është jashtëzakonisht e vështirë që ta përtypin. Siç e thash pak më parë, qëndrojnë në atë moment të jetës së tyre. Sepse ai vjen nga hiçi, ti mund të jesh shumë mirë, ti je shtrirë në divan, ndoshta je duke fjetur gjumë, ndoshta je në një shëtitje me makinë rrugës, ndoshta je me disa familjar për një drekë dhe ndodh ataku panikut. Çfarë ndodh? Aktivizohet amigdala. Dhe mbi gjitha trupi hyn në modalitetin e mbijetesës, lufto dhe ik. Po kundrejt çfarë të luftoj unë kur jam shtrirë më? Pyet njeriu veten. Çfarë do bëj unë tani? Kuptoni? Tani, vazhdoj më tej. Trupi reagon sikur ka ndodhur diçka reale, sikur ti ka ndodhur tërmeti dhe duhet të mbrohesh. Edhe kur ti je i sigurt, dhe kjo është çudia. Ke takikardi, gjitha simptomat që përmenda pak më parë. Okej, po si të përballojmë me këtë atak paniku? A mundet ju lutem të kuptoni që një atak paniku mos ta përmendim më sikur kam atak paniku. Mos e përmendim më kështu. Tani do ndryshojmë komplet terminologjinë, do e ndryshojmë. Për ty nuk do përkufizohet më si atak paniku nga sot që ke parë këtë live, por do e përkufizosh si është thjesht sistemi im nervor i alarmuar. Okej? Nuk ka asnjë kërcënim. Nuk ka rrezik për jetën. Truri yt po interpreton diçka gabim. Truri im po interpreton diçka gabim. Plasi tullumballja, u trembe për një çast, vjen ataku panikut. Ti mendon nuk ka asgjë që më rrezikon. Truri im në këtë moment është programuar gabim. Sistemi im nervor është në alarm, sepse është programuar gabim. Sepse kjo është, më besoni. Nuk ka asgjë. Nuk keni asgjë në trup. Është një reakcion alergjik. Ju hani një, ku dëgjoj unë, alergjit më të shpeshta janë nga luleshtrydhja, hani një luleshtrydhje, skuqeni, bëheni të kuq. Dhe kalon, prisni derisa të kaloj alergjia, ndoshta merrni një kortizon, ku dëgjoj unë, kalon alergjia. Po ti s'rrin gjithë jetën duke menduar, si më kapi alergjia mua atëherë. Jo, kurse me atakun e panikut e bëni. Duhet kuptoni që sistemi juaj nervor është thjesht i programuar gabim. Dhe prandaj thash që hipnoza mjekësore ndihmon në këtë riprogramimin e trurit. Dhe në këtë formë kam ndërtuar unë. Që synimi tjetër riprogramimi. Nga sot do mendosh është thjesht një alarm falso. Dakor? Hecim para. Shkoni pak të fëmijën e trembur këtu. Ky je ti kur ke atak paniku. Në këtë mënyrë dhe duhet ta trajtosh veten tënde. Në momentin që ti je në terror, ti duhet i flasësh vetes tënde si ku po i flet një fëmijë. Nuk ka kërcënim. Je i sigurt. Sistemi yt nervor është alarmuar gabimisht. Nuk po të ndodh asgjë e keqe. Ndërkohë që mendon këto gjëra, ti bën dhe teknikën e parë. Ti vetes tënde nuk duhet i flasësh me ashpërsi, dreqje mori prapë, jo. Sikur ti je një fëmijë, sikur je po flet me versionin tënd vogël. Kjo është. Tani ushtrimi për qetësimin e atakut panikut. Do ju tregoj historinë e një miku tim, kisha një mikun tim, shkuam për kafe, para një viti s'ka shumë. Po bëni muhabet. Edhe mbas gjysmë ore muhabet më tha, Denisa tha, e vura re që kalova një atak paniku? Thash unë jo. Unë e dija që ky vuan nga ataket e panikut dhe nga ankthi. Më bëri përshtypje sa ishte maturuar ai. Dhe në kohën që kishin nisur ataket e panikut dhe ankthit tek ai nuk ekzistonin këto. S'kishte Denisa Hoxha që dilte dhe fliste nëpër rrjetet sociale. Vet ai kishte mësuar se si të komandonte trupin e tij. Ai nuk reagonte fare, vinte ataku panikut punë e madhe, është atak paniku do kaloj. E kuptoni? Kjo është maturia që ju duhet arrini. I thashun, po si ja ke dal? Se ka njerëz që vdesin mo nga frika. Ai tha, po s'ka zgjidhje tjetër, tha, ç'a do i bëj unë? E komandonte në mënyrë perfekte, erdhi ataku panikut, kaloi. Edhe normalisht që sa më shumë ta injorosh në këtë lloj forme, aq më të lehta janë. Edhe këtë gjë do e sqaroj se si, por që në kurset e radhës që do jenë në program.
do të sqaroj se si ti arrin në këtë maturi psikologjike, që ataket e panikut avash të zbehen derisa mos ndodhin më. Shikoni është interesante. Ju thjesht ndodh atak paniku, ti ulu dhe fillon merr frymë ngadalë. Okej, ataku panikut zgjat disa minuta, ti e di që nuk ndodh asgjë. E ke parë tani, siç ka ndodhur herët e kaluara, do ndodhi edhe tani. Lëre trupin të ndjejë çfarë po ndodh. Lëre trupin të ndjejë çfarë po ndjen, kur i thon. Mos e ndalo, po ndodh atë ataku panikut. Sa më shumë ta luftosh ti, të bësh të kundërtën, aq më shumë do përkeqësohet. Mos e mbaj frikën brenda vetes. Frymarrja. Thuaj trupit, trupi im po reagon sikur jam në rrezik, por nuk ka asnjë rrezik. Mund të fokusosh shikimin në një pikë të largët. Mos mendo asgjë, dhe nëse vjen një mendim negativ, shikoj këtë mendim negativ si një re që po kalon. Si një gjethe që po ecën në lumë. Po problemi është që ju atë re e bëni që të bjerit bubullima, aq shumë e përkeqësoni, domethënë. S'mjafton ataku panikut, po jeni dhe ju që i shtoni mendimet negative, edhe ajo reja bëhet breshëre, bubullime, çfarë s'bëhet. Jo pra, lërini që ajo re të jetë aty e të ecë që kaloj. Iku, mbaroi. Kjo është. Asgjë s'do bëni. E di pse? Sepse në trupin ton, kur kemi atak paniku, rritet niveli i adrenalinës. Rritet niveli noradrenalinës dhe i kortizolit. Një atak paniku, fiziologjikisht normale që do kaloj, sepse adrenalina rritet kur bë kështu, nuk mund vazhdoj përjetësisht të rritur. Adrenalina ka një cikël natyral, cak, ulet. Prandaj kalon ataku panikut. Po kur ti i shkon kundra dhe lufton që ç'a ndodhi, ti ajo adrenalina vazhdon zgjaset, pa fund. Jo. Mere kështu siç po them unë, në mënyrë që adrenalina t'ulet. Edhe mendoje sikur s'është atak paniku, por është trupi im që aktualisht është alarmuar gabimisht. Mos thoni më atak paniku Harrojeni këtë gjë. Tani, disa mesazhe që do merrni nga ky seminar sot. Unë mund ta qetësoj sistemin tim nervor, sepse ti mund ta bësh këtë. Mos pyet veten se si. Ti mund ta bësh këtë. Të gjitha teknikat e mundur e kam shpjeguar në program që trupi im mund të qetësohet. Trupi im i prodhoi këto ndjesi, trupi im mund t'i zbej ato. Sistemi im nervor është i shqetësuar, por unë mund ta qetësoj, është fakt, më nuk po ju gënjej. Merr frymë, nxirr frymë, thuaj jam i sigurt. Besoj vetes, besoj trupit, unë jam i sigurt. Mirë pra, mbasi të keni parë këtë video, na bëni subscribe në YouTube, bëjeni dhe atë kampanën cak, do film gjithmonë video me informacione të shumta. Për ju që dëshironi të jeni pjesë e platformës, ju shikojmë dhe në platformë. Ju përshëndes dhe mirupafshi.